Repartisi i njohur nga Ferizaj ka rikthyer vëmendjen e publikut me 5 shkurt me publikimin e 5 këngëve të reja. Projekti i fundit ka ngjallur reagime të shumta në skenën muzikore, veçanërisht për shkak të përmbajtjes provokuese dhe mesazheve direkte që përfshihen disa prej këngëve. Njëra nga këngët më të komentuara mban titullin Dis, ku Mozi ka zgjedhur një qasje jo të zakonshme, duke ironizuar fillimisht vetveten, por pa kursyer as emra të njohur të estradës shqiptare. Përveç figurave të artit, reperi ka përmendur dhe kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin, duke i referuar një situatë të ndodhur gjatë vitit të kaluar, e cila në atë kohë kishte marrë vëmendje të gjerë publike. Këto vargje nuk kaluan pa reagime. Ka qenë reperi Fero, emri i të vërtetit të cilit është Ferenit Shabani, i cili ka reaguar përmes një postimi në Insta Story, ku me tonë ironike ka komentuar përmendjen e kryeministrit. Paramendoi Albin Kurtin, duke i munduar të bëjë kurthe muzikut, shkroi ai duke nxjerrë diskutime të shumta në rrjetet sociale. Duhet theksuar se Fero së fundmi një bashkëpunim me reperin Sem ka publikuar një këngë të re, ku i drejton muzikut me vargje kritike, duke vazhduar kështu përplasjet verbale mes tyre në muzikë. Megjithatë, pavarësisht polemikave dhe diseve, Mozi ka marrë një valë komentesh pozitive dhe përkraje nga fancat, të cilët këngën e kanë vlerësuar si një projekt të guximshëm dhe autentik në skenën e hip-hopit shqiptar. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.